Këmba ime e kushtueshme. Tregim nga Heinrich Böll. Përkthyer nga Robert Schwartz. Më së fundi, ata më dhanë një shans, më dërguan një njoftim që të paraqitesha në zyrën e tyre dhe unë u nisa për atje. Në zyrë u treguan shumë të sjellshëm ndaj meje. Nxorën kartelën time dhe ja bën. Ja bëra edhe unë. Cila këmbë? Më pyeti në punësi. E djathta. E tëra? E tëra. Ja bërja I përsëri. Pastaj, zuri të shqyrtonte ca fletushka dhe më dha leje të ulesha. Pas një cop here, ai burri e gjeti fletën që u duk si më përshtatshmja dhe më tha: "Më duket si u kam gjetur diçka të mirë. Është punë e rehatshme. Mund ta bëni ndenjur. Lustraxhi në një banjë publike, mund të sheshi Republikës. Si thoni?" Unë s'di të lustroj këpucë. Gjithmonë më kanë hequr vërejtjen se ilustroja këpucët keq. Mund ta mësoni, tha ai. Çdo gjë mësohet. Gjermani I bën të gjitha. Po të doni, mund t'ju interesohemi që të ndiqni një kurs pa pagesë. Ja bëra unë. Në rregull atëherë? Jo, I thash unë. Nuk e dua atë farë pune, por dua një pension më të lartë. Ju jeni I çmendur, ma pritja ai. Nuk jam as pak I çmendur. Askush nuk ma zëvendëson dot këmbën time. As cigare nuk më lejojnë të shes më. Kanë filluar të më nxjerrin telashe. Ai burri u mbështet mirë në karrigen e vet dhe përpara se të përvishej, u mbush një herë me frym. I dashur mik, ja nisi. Këmba juaj na qen ka një këmbë tmerrsisht e kushtueshme. Nga dokumentet që kam këtu, më del se jeni 29 vjeç, se zemrën e keni në rregull dhe se përgjithsisht jeni në rregull, me përjashtim të këmbës së prerë. Me këtë shëndet që keni, do t'ja arrini të 70-tat. Bëjeni hesab vet, ju lutem. 70 marka në muaj nga 12 herë në vit, do me thënë 41 herë 12 herë 70. Bëjeni hesab vet dhe mos pandeni se këmba juaj është e vetmja këmbë. Gjithashtu, edhe ju nuk jeni vetmi që do t'jetoni gjatë. Ka edhe të tjerë. Pale, dashkeni, t'ju angrem edhe pensionin. Më falni, por qenkeni I çmendur. I dashur zotri, I thash, duke u mbështetur edhe unë rehat në karrigen time dhe duke u mbushur mirë me frym. Jam I mendimit se po e nevlerësoni ca si shumë këmbën time. Këmba ime është shumë e kushtueshme nga ç'pandehni ju. Është vërtet një këmbë tepër e shtrenjtë. Që ta dini ju, unë nuk jam krejtësisht në rregull, jo vetëm nga zemra, por mjerisht edhe nga trut. Prandaj, dëgjomeni mirë se çfarë dua t'ju them. Kohën e kam të kursyer. Dëgjomeni mirë, I thash. Duhet ta dini se ajo këmba ime ua ka shpëtuar jetën një mëri njerëzve të cilët sot marrin nga një pension të majm. Por, po ju a tregoj se si ndodhi ajo punë. Isha shtrirë fillikat vetëm, diku në vijen e parë të frontit, dhe kisha për detyrë t'i hapja syt e t'i bëja 4 që kur t'ja behnin ata të tjerët, të mitë, të mund t'ja mbathnin në kohën e duhur. Shtabet ishin duke mbledhur raqet e veta dhe nuk donin t'ja mbathnin as shumë herët e as shumë vonë. Në fillim, na kishin nxjerrë veti dytë për vrojtim, por shokun tim e qëruan shpejt, kështu që ai nuk ju kushton më asnjë metelik. Vërtet që pati qeni martuar, por e shoqja gëzon shëndet të plot dhe është në gjendje të punoj. S'keni pse të trembeni, pra, ai shoku im ishte një mall jashtëzakonisht I lirë. S'kishte mbushur as 4 javë në ushtri dhe kushtoi vetëm një kartolin dhe ca gaveta me gjell kazani. Të paktën ishte një ushtar I mirë dhe e la veten që ta vrisnin tamam. Dhe kështu, unë mbeta fillikat vetëm atje në vijen e vrojtimit dhe më shkonin të 7-tat, më rdhija kiamet dhe më kishte edhe mua qefi t'ja mbathja sa më parë dhe sa të matesha të ikja, kur kohën e kam shumë të kursyer, ja bëri përsëri në punësi dhe zuri të kërkonte lapsin e vet. Jo, dëgjomeni deri në fund, I thashun. Tani vjen pjesa më interesante. Sa po desha t'ja mbathja,
më ndodhi ajo puna e këmbës, dhe me që isha i detyruar të rria aty ku më zuri predha, mendova t'i merrja në tel ata të mit e t'i njoftoja se kishte ardhur çasti i duhur, dhe ashtu bëra. Dhe ata ja mbathën të gjithë me radhë, ashtu siç ishin, ashtu siç ja kërkonte rregulli. Në fillim divizioni, pastaj regjimenti, pastaj batalioni e tjerë, gjithmonë sipas radhës e sipas rregullit. Po Dardha e kishte bishtin prapa. Që ta dini ju, ata harruan të më merrnin me vete. E kishin punën fort me ngut. Shkurt hesapi, ishte punë dreqi, sepse sikur të mos e kisha humbur këmbën, ata të gjithë do të kishin cofur, generali, koloneli, majori e kështu me radhë, dhe s'do të ishte nevoja që t'u paguanit pension. Pra, bjeri një kalemi tani dhe nxirreni sa kushton këmba ime. Generali është 52 vjeç, koloneli 48 dhe majori 50. Të gjithë shëndoshe mirë dhe krejtësisht në rregull, si nga zemra, ashtu edhe nga koka. Dhe ma merr mendja se me atë mënyrën e tyre ushtarake të jetesës do të bëhen të paktën 80 vjeç, si Hindenburgu. Pra, bëjeni një llogari, ju lutem. 160 herë 12 herë 30, po marri mesataren 30, apo jo? Si që shikoni, këmbës sime i ka hipur çmimi jashtëzakonisht. Ajo është bërë një nga këmbët më të kushtueshme që mund të përfytyrohen. A më kuptoni? Qenë keni me të vërtet i çmendur, më tha ai burri. Jo, ja prita unë. Nuk jam i çmendur, por mjerisht jam aq në rregull nga zemra sa edhe nga trut. Dhe është gjuna që nuk më vran një 2 minuta përpara se të ndodhte ajo puna e këmbës. Do të ishin kursyer gjithë ato para. Do të filloni puna atë vend që ju propozova? Më pyeti në punësi. Jo, i thash unë dhe ika.